Zbulimi i formulës së pagëzimit të arqipeshkëve të Pal Angeli. Formula e pagëzimit e shkruar më 8 nëntor 1462 nga arqipeshkëvi Durrësit im Zot Pal Angeli është një dokument i rëndësishëm për historinë e gjuhës shqipe dhe për historinë e kishës së katolikëve në Shqipëri në kohën e tij. Ky dokument është shkruar në gjuhën shqipe, ndonse është përdorur gjuha latinisht për dokumentin original. Përmbajtja e formulës së pagëzimit është shumë e thjeshtë dhe përdor fjalin "Unë po të pagëzoj në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt." Ky tekst përdoret ende sot në sakramentin e pagëzimit në gjuhën shqipe nga katolikët. Dokumenti është gjetur në bibliotekën Laurentiane të Firencës nga historiani roman Nicola Iorga në vitin 1915. Ky dokument është rezultati i vizitës baritore që arqipeshkëvi shqiptar Pal Angeli bërin ato kohë në përkisha famulitare dhe vise të arqipeshkëvisë së Durrësit. Ky dokument ofron një pasqyrë të gjendjes së organizimit të kishës dhe situatës së besimtarve në kohën e tij, duke kërkuar që priftërinë dhe besimtarët t'i pagëzojnë foshnjat në rast të rrezikut të vdekjes me fjalët e formulës së pagëzimit. Formula e pagëzimit është dokumenti i parë shqip që njihet deri më sot dhe ka rëndësi të veçantë për studiuesit e historisë së gjuhës shqipe dhe për historinë e kishës në Shqipëri. Kjo formule pagëzimit është një ndër dokumentet e ralla që konfirmojnë ekzistencën e gjuhës shqipe në shekullin e 15. Formula e pagëzimit e shkruar nga arqipeshkëvi Durrësit im Zot Pal Angeli ka një rëndësi të madhe për historinë e Shqipes dhe kulturën shqiptare. Nga ky dokument, shqiptarët mund të nxjerrin disa porosi dhe mësime. Në 1. Përkujtesë e origjinës së gjuhës shqipe. Ky dokument konfirmon ekzistencën e gjuhës shqipe në shekullin e 15, duke treguar që gjuha jon ka një trashëgimi të hershme. Në 2. Historia dhe kultura e kombit. Ky dokument na sjell më pranë historisë sonë dhe na kujton rëndësinë e gjuhës dhe kulturës shqipe në kohët e kaluara. Në 3. Mbrojtja e trashëgimisë kulturore. Nga ky dokument, shqiptarët mund të nxjerrin porosinë për ruajtjen e trashëgimisë kulturore dhe historike të vendit të tyre. Nën 4. Ndërgjegjësim për ndryshimin. Ky dokument tregon se gjuha është mjet i fuqishëm për të ruajtur dhe shpërndar kulturën dhe traditat. Si shqiptar, kemi përgjegjësinë për të kujdesur për gjuhën tonë dhe për të kujtuar vlerat tona të kultivuara. Nën 5. Bashkëpunimi dhe ndihma ndaj të tjerëve. Arqipeshkëvi im Zot Pal Angeli kërkon të ndihmën e prorve të kishës së Romës për të ndihmuar popullsinë e varfër e të vuajtur të kohës. Kjo mund të na mësoj për rëndësinë e bashkëpunimit dhe solidaritetit në të mirë të të tjerëve. Pra, nga ky dokument, si shqiptar, mund të nxjerrim mësimet e rëndësishme për ruajtjen e trashëgimisë sonë kulturore, kujdesin për gjuhën tonë dhe ndihmën ndaj të tjerëve.